Që nga data 16 shkurt, në spitalin Rajonal të Durrësit qëndroni hapur një repart për të infektuarit nga COVID-19. Drejtuesi e këtij institucioni, Nadir Rejani, konfirmon se numri i të shtruarve së fundmi ka pësuar një rënje të ndjeshme. U bën rreth një muaj, 4-5 javë, që shifrat janë në rënje. Dhe në ditët që po flasim, kemi pothuajse 30% të kapacitetit përgjithshëm, 30-35% kapacitetit përgjithshëm të numrin që kemi patur. Kështu që kjo është një lajm me të vërtet shumë i mirë dhe është dhe një frymarrje për gjithë stafin mjekësor dhe për spitalin e Durrësit. Nërkaq, mjekja Jani sqaron se pranë spitalit rajonal të Durrësit paraqiten për të marrë trajtimin mjekësor vetëm rastet e rënda, përkatësisht të stadeve 3 dhe 4, ndërsa pjesa tjetër ndiqet nga mjekët e familjes. Duhet të them që në spital zakonisht kanë ardhur raste të rënda, si për ato periudhë që thoni ju, që ne kishim, ju nuk mund të themi zaurim komplet, sepse gjithkohon kemi pasur kapacitete që ne të dinim të menaxhonim situatën, por kanë qenë një numër shumë i madh. Kanë qenë një numër shumë i madh dhe raste shumë të rënda, shumë të rënda. Tani përsëri stadet janë stadi 3 i 4 që shtrohen në spital, stadet e para dhe dyta nuk paravin dhe unë mendoj që trajtohen nga mjeku familjes dhe i përgëzoj me këtë rast, sepse me vërtet numri ka rënë, por sido që tjetë raste në qytet ka plot, sepse deri në momentin që ato vinë në spital, do me thonë që edhe në përshpia ka. Dhe është një bashkëpunim shumë i mirë midis mjekut familjes dhe mjekut spitalit, mjekut specialist të spitalit. Pra ato që mjekon mjeku familjes ndiqen shumë mirë në banesë, ato që janë stadet avancuara pa tjetër që vinë. Kemi rastet rënda. Pra këto që janë rastet rënda. Kemi dhe raste post-Covid që janë raste të rënda, por që po i trajtojmë dhe fatmirësisht pakën, për shkakun këto dy ditët e fundit ne nuk kemi pasur as humbje jete, sepse duket edhe pjesa e infektimit ose sasia virusale, ndoshta ka rënë edhe ajo bashkë me numrin e infektimeve. Drejtuesi i Spitalit Rajonal Durrës tregon se pavarësisht rënjes së numrit të infektuarve nga COVID-19, ky repart do të vazhdojë të qëndrojë i hapur për të prekurit nga ky virus. Nuk do të mbyllet, sepse pavarësisht uljes së rasteve, ne duhet jemi gjithmonë vigjilent.